E fton Vlorën motër në një dasëm të madhe. Vin ka komuna e Istogut, me kryetarin i shoqatës Isran Bali Hadri i Somavraj, sot ke marrë për herë të parë në kullën e Isa Boletinit, ke marrë me vizitu, këto edhe ditën e flamurit. Dita e flamurit është një ditë e madhe, një ditë historike, është një ditë që nuk harrohet kurrë në historinë e popullit shqiptar. Është ditë e tërë shqiptarisë, është ditë historike, është ditë e flamurit që rrezaton në çdo shpirt shqiptar. Për hir se që jemi këtu në kullën e Isa Boletinit, baci dy vargje. Dy vargje, dy vargje baci, dy vargje për te. Tokë e gjakosur, historinë e guar, të gjithë të duam, i shtrejti flamur, me Skënderbeun në Krujë, e me Ismail Qemalin në Vlorë, edhe ne festonim me Boletinin Kosovë. A po në ditë e madhe, ëndërr shqiptare, nuk shen ku në botë, shqiponjë dy krenare, iku turk e iku shkja, vatani ynë na ka, do punojmë me plot dëshirë, ta bashkojmë tërë shqiptarinë. Lulëkuqja e Kosovës, bukur ka hedh një valle, e fton Vlorën motër në një dasëm të madhe. Vlora e pavarësisë, e nuse Dardanisë, me flamur të kuq në dorë, bashkon tërë shqiptarinë.